Dalia e Beatrixit e shqetësoi, Donaldi hap zemrën me banorët. Mbrëmjen e kaluar në një përballje të fortë për nominimin, Donaldi dhe Angel, këngëtarja Beatrix Ramosaj, la shtëpin e Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo përcoll mes lotësh nga konkurentët dhe partneri i saj Donald Veshaj, i cili tregoi se e kishte përgatitur veten për eliminimin e saj. Pas daljes së Trixës, Donaldi ka biseduar me disa prej banorëve, teksa shprehur se e kishte ndier se mund të dilte ose ai ose Trixa. Ndaj gjatë këtyre ditëve kishte përgatitur veten dhe partneren për një eliminim të mundshëm. Aktori u shpreh se po i duke shumë çudi Patrixën brenda në shtëpi. Ndërsa pranoi si rimondja tek fakti si do ta presë ajo përballjen me pjesën jashtë, realitetin pasi ka përfunduar Big Brother VIP, banorët gjithashtu të trishtuar dhe në lot për daljen e Beatrixit i kanë qëndruar pranë dhe i kanë dhënë kurajo Donaldit, duke i thënë se dhe pak ka mbetur nga kjo lojë dhe do duhet ta përballojë edhe një muaj larg Trixës e familjarëve të tij. Angel, që gjithashtu ishte në nominim me çiftin, u shpreh se dalja e Trixës e trishtoi, pasi ishte lidhur tepër me të në shtëpi.